nuk do të ketë diçka të tillë prej anës së qeverisë. Padyshim që ky ligj dhe kjo agjenci i drejtohet vetëm zyrtarëve të lartë publik, të cilët kanë abuzuar me paraun publike dhe janë pasuruar mbi keqpërdorime. Ne garantojmë, siç kemi thënë edhe në kuvent, që të gjitha rekomandimet e Venecias do t'i adresojmë në lexim të dytë ose deri në lexim të dytë. Domthonë, siç ka thënë Venecia, për të garantuar pavarësinë e byros, do ta përmbushim plotësisht, edhe zgjedhjen e drejtorit, edhe kompetencat, edhe resurset, edhe respektimin e parimeve të standardeve ndërkombëtare kushtetuese, kështu që nuk ka, domthonë, nuk e kuptoj shqetësimin e opozitës në lidhje me këtë projekt ligj. Sa nuk u bën ndryshimet para se më miratuan parim, por po pritet votimi për herë të dytë, pastaj mes dy leximeve? Jo, proceduralisht nuk mund të bëhen ndryshime para miratimit në lexim parë. Domthonë, sepse ky projekt ligj ka ardhur si i tillë nga Ministria e Drejtësisë, duhet të miratohet si i tillë, pastaj në mes të dy leximeve deputetët e kanë pronësinë e plotë mbi këtë projekt ligj dhe adresojnë një për një nëpërmjet amandamenteve rekomandimit e Venecias. Domthonë, po të ishte që ne nuk kemi marrë për bazë rekomandimit e Venecias, nuk i kemi përmbush, nuk i kemi adresu, unë do ta kuptoja edhe kritiken e opozitës. Por ata duhet të presin projekt ligjin bashkë me amandamente në lexim dytë për ta kuptuar sa i kemi adresuar një për një rekomandimit dhe pastaj të thonë sa janë kundër përmbajtjes apo janë kundër konfiskimit civil. Zotrostemi, për publikun, qysh pritet funksionoj byroja shtetërore për verifikim edhe konfiskim pasurisë pikat shkurta në mënyrë praktike? Po, natyrisht, pas miratimit në dy leximet, ligji hynë në fuqi dhe fillon në themelimi i byros si një agjencie pavarur. Natyrisht, sot nuk mund të flasë për detajet të cilat do të reflektohen ose do të ndryshojnë pas pranimit ose adresimit të rekomandimeve të Venecias. Po do të jetë një agjenci e pavarur e cila do ta ketë mandatin për të verifikuar pasurinë pa justifikueshme për zyrtarët e lartë publik, duke filluar nga viti 2008 dhe me prag minimal të pasurisë të ose të diskrepancës deri në 25.000 euro. Byra do ta ketë mandatin e verifikimit dhe të dërgimit të lëndës për konfiskim në gjykatë, pastaj gjykata merr vendim për konfiskimin civil. Kjo është një procedurë pa zakon, është një procedurë civile, domthonë ndjek pasurinë pa justifikueshme, jo domosdo personin për dhënë përgjegjësi penale për keqpërdorim. Është proces i ndarë që mund të zhvillohet nëpërmjet kodit të procedurës penale. Domethënë, pastaj gjykata merr vendimin në bazë të provave të ofruara nga byroja për të konfiskuar ose jo pasurinë. Pasuria konfiskuar gjithsesi do të administrohet nga agjencia për administrimin e pasurisë sekuestruar dhe të konfiskuar, gjithnjë në interes të qytetarëve dhe të shtetit Kosovës. Çfarë rekomandimesh pritet të merren parasysh prej Komisionit të Venecias që beson edhe ju që mund ndryshohen brenda dy leximeve? Të gjitha rekomandimet do të merren parasysh. Të gjitha rekomandimet do të adresohen. Të gjitha ato rekomandime që i ka dhënë Venecia në opinionin përfundimtar do të adresohen në mes dy leximeve. Nga pavarësia e zyrës, nga mënyra e zgjedhjes së drejtorit të zyrës, tek resurset e kompetencat, tek respektimi i parimit ose të drejtës së pronës siç parashë edhe opinioni. E deri tek heqja e çfarë do dileme tek përkufizimet apo nocionet përsa i përket se çfarë është pasuri e pajustifikueshme do të adresohen në mes të dy leximeve, që në fund të kemi një ligj edhe të zbatueshëm, por edhe efikas përsa i përket fenomenit. Opozita po cilëson si tentim për kapje drejtësisë, qoftë përmes këtij projekt ligji, qoftë përmes iniciativës për vetingun. Kryeministri ka pasur disa takime me dy parti, njëra nuk ka pranuar takohet nivel subjekteve politike, a po kapet drejtësia prej lëvizjes vetëvendosje, apo si qëndrojnë akuzat e opozitës këtë rast? Në asnjë mënyrë, ne nuk kemi asnjë synim të tillë. Në të shkuarën ka qenë fenomen i pranishëm kapja e sistemit drejtësisë edhe të institucioneve tjera. Ne që apostulojmë është të kemi sistem drejtësisë të pavarur, efikas, të paanshëm, që lufton krimin dhe korrupsionin, duke siguruar pavarësi të plotë, duke ofruar resurse dhe duke siguruar integritet qoftë gjyqtarëve, prokurorëve e kështu me radhë. Byroja nuk është ndërhyrje në sistemin e drejtësisë. Kjo është një agjenci e pavarur, natyrisht që e ka përgjegjësinë për të verifikuar pasurinë e pajustifikueshme të zyrtarëve publik, pastaj gjykata do ta marrë vendimin përfundimtar se a është një kërkesë e tillë e bazuar dhe a do të konfiskohet ose jo.